Prezidenti e Kosovës Jos Osmani në fjalimin e saj teksa ka uruar 425 kadetë të rinj të gjeneratës së 59 të policisë së Kosovës, të cilët po diplomojnë dhe ende nga thënë se 5 policë janë duke vazhduar të mbahen peng nga Serbia që nga e mërkura. Ajo gjatë adresimit të saj i bëri thirrje fakturën ndërkombëtar që të reagojë për këtë çështje. I bëjmë thirrje të gjitha lehatëvetarë që ta ngrenë zërin dhe të rrisin përpjekje që të ndalin mizuri dhe veprime të tilla, shoviniste kundër shtetarëve tanë dhe kundër policisë sonë. Betimi i sotëm është përgjigja më e fuqishme kundër përpjekjeve të tilla. Prezidenti i Kosovës Jos Osmani dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ndërsa kujtoi rreshtjen e vrarë nga sulmi në bajsë zveçarin 24 shtator, heroin Afrim Bunjaku, kanë thënë se është një ndër shembujt më të mirë në këtë profesion e mision të rëndësishëm. Tani tutje jemi në mbrojtje se cilit qytetar të Republikës sonë pa dallim prandaj në këtë punë, edhe në këtë mision të rëndësishëm. Le të jenë heroin e Kosovës, përfshir heroin Afrim Bunjaku, udhëfyesi juaj i përhershëm se si mbrohet shteti e si i dilet zotat Deut. Edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti vlersoi lart kontributin e policisë së Kosovës, duke u kujtuar kadetëve të rinj rolin e rëndësishëm që kanë në mbrojtjen e shtetit. Vendit tonë do të shtojnë dhe 445 policë të rinj, të cilët do të shërbejnë gjithandej nëpër Kosovë, duke i dhënë një bazë përforcuesve kolegëve të tjerë policë. Nga 445 policë që diplomojnë sot, 345 janë ndjemi, 100 vajza, 357 shqiptarë dhe 88 nga komuniteti joshumic.